Të dielën kombëtarja kuqezinjtë U19 vjeçarëve do të nisë grumbullimin për miqësore ndaj kampionëve të Europës Italinë. Për këtë duel trajneri i Shqipërisë për këtë grupmoshë Ervin Bulku ka thërritur 20 lojtarë. Në një prenoncim të dhënë në praktikë së saj përballë Luksit për djemtan kuqezinjtë, Bulku shpreh se pavarësisht forcës së kundërshtarit, ekipi që ai drejton do të bëjë më të mirën për të marrë një rezultat pozitiv. Pakaqëm grupi është i njëjtë, ka qenë edhe në grupmoshat më parë tek U17 apo U15. Kanë pak ndryshime, po mundohemi të formojmë grupin që tjetë i gatshëm për ndeshjet kualifikuese, dhe tani do shikojmë edhe këtë ndeshje me Italinë, tashmë është bërë si një traditë që ne është viti 3 radhës që ne organizojmë duke parë marrëdhënie të jashtëzakonshme të mira që ka Federata jonë dhe me Federatën Italiane. Këtë radhë kemi vetëm një ndeshje miqësore, mos harrojmë që skuadra italiane është skuadra sapo e shpallur kampione e Europës në Maltë. Mendojmë që kemi marrë të gjithë lojtarët që janë duke stërviten në për skuadrat e para ku bëjnë pjesë, kanë bërë fazë përditore të gjithë lojtarët që janë të gatshëm, dhe shpresojmë që të bëjmë paraqitje sa më të mirë dhe të gjejmë një skuadër përgatitur sepse dihet forca e kundërshtarit, por ne do shkojmë të bëjmë gjithçka çfarë mundemi duke për të parë nga afër gjendjen që po kalojnë lojtarët dhe për të formuar një grup sa më të fortë për të balluar ndeshjet evropiane. Nuk mund të themi që do formojmë grupin përfundimtar sepse dihet që periudha është e gjatë sepse ndeshjet eliminatore të evropianit janë në muajin nëntor dhe ka kohë, mund ndodhi gjithçka gjatë rrugës, mund ketë lojtarë që nuk janë në formën më të mirë, ka lojtarë që mund shpresojmë që mos kemi lojtarë të dëmtuar, por kemi në dispozicion edhe 4 miqësorë të tjera mbas ndeshjes së Italisë, kështu që do bëjmë pamundur për të formuar grupin që të jetë sa më solid për ndeshjet. Unë dhe stafi kemi qenë gjatë gjithë kohës në kontakt me lojtarët, flasim çdo ditë me to, i pyesim për gjithçka çfarë bën në për skuadrat e tyre. Jemi duke i monitoruar nga afër në çdo moment dhe është e vërtetë që janë mund të jenë pak ngarkuar, por mos harrojmë që kanë zhvilluar nga 2-3 ose edhe më shumë ndeshje miqësore. Shpresojmë që të jenë në formën e duhur dhe të tregojnë një nivel sa më të mirë që edhe ne pastaj si staf të bëjmë vlerësimet e duhura që të jemi sa më të përgatitur për kampionatin që është edhe do të thoja gjë më e rëndësishme për ne si ekip kombëtar.